Mos u mërzit, durim. Kemi edhe gabime, nuk e mohojmë. Po ju mos u shqetësoni, infekcion nuk keni. Mua nuk ka nevojë të më kapni për dorën të tregoni rrugën. Dite e cvet, unë jam kirurg edhe degën nuk e nroj. Sepse kam edhe unë idealet e mija njëtë si që ka Naimi. Për mua jeta është luft. Dhe lufta ndaq me armë, ndaq pa armë, është e ashpër. Kështu duhet jetë dhe letërsia debati. Ti e do me të rëndafila, bëje së të nalon njeri, por dije që nuk i shërbe njeriut. Për mua ti gënjen, dhe ke kohë që i gënjen në ca skema standarte. Shije me këtë sy, dhe do të penohesh që i ke shkruar ashtu. Tani përsa i përket asaj që ti e quen me gabime. Qfar, të gënjej? Qfar kujton ti? Se të gjithi duan dhe u shërbejnë të uzave? Ca nuk i duan se nuk i kuptojnë, dhe këtu faj është më tepër joni. Ca tjerë nuk i duan se janë hilanjos, dembel, që duan të gjvatin, të marrin sa më shumë, por pallën asgjë. Dhe nga këto nuk ka pak. Janë bën 25 tuza në fshatin ton. Po sa japin? Më vjen turp të ta them. Dhe me që unë përpiqem të kërkoj rrugë zgjidhje, që këto tuza të japin sa më shumë, që fshatarit marrë të ushtjet ashtu siç duhet, ti më quan me gabime ideore. Dhe kërkon të më mbrosh. Ditën e mirë.